Thashtë e hirë, ne dim që çfarë problematika është të mëdhaja ka policia e shtetit, pa diskutim. E kemi video, ndërkohë, mas jaro pak. Nëse shikoni në këtë video, kemi një person, i cili po monton një lëndë eksplozive, dhe do t'ja hedhi, kjo ngjarje ka ndodhur në orën 22:50 minuta të datës 5 janar të vitit 2020. Dhe ky personi është para banesës së një punonjësi policie. Prel Milani ka punonjësi policisë, në atë kohë ka qenë, mos gaboj, punonte për policinë e Shkodrës, ka qenë shef poste në Theth, në zonën turist, posta verore që rri zakonisht në Theth. Ai është para oborrit të punonjësit policisë. Punonjësi policisë sa po ka dalë nga banesa dhe po shkonte të merrte turnin e tretë, se ata që flasin harrojnë që në shihin diell në borë. Nuk harrojnë që policit ne kemi zëmësuar semaforët në policit. Po pa e holdi. Tani, do të shikoni në pamje, pak më vonë dhe shpërthimi. Po e shpjegoj pak gjatë që të vijë ajo pjesa edhe njëherë pamje. Çfarë ndodhë? Punojnë si policis sa po ka dalë nga banesa dhe ka ikur në punë për të marrë detyrën. Në banesë është vetëm bashkëshorteja dhe vajza e tij. Duke ditur që bën një punë me rrezikshmëri, ka montuar dhe kamera sigurie e policit. Kjo është kamera e sigurisë e policit. Të banesa vetë. Shikoj, punojnë si policie që detyruhet vendosi kamerë më rrujt vetën, ndërkohë që ka dhe arme leje, ndryshe nga ta që e kam pa leje. Dhe i shkon një person, dhe kjo është gjë aty me vërtet edhe e frikshme, po edhe për të parë në çdo nivel se si evoluon krimi, i shkon, e ruan pret sa i të largohet nga shtëpia, e di që polici ka kamerë, te banesa. Kjo banes ndodhet në atë që quhet lagja e zooteknikës në Shkodër, në periferinë e Shkodrës. I shkon ja këtu në shpërthimi, se është momenti i shpërthimit. Shikojnë në fillim. Autori shkon para banesës së policit, e di që policia është larguar, prandaj qëndroi gjatë aty. Dhe çfarë bën? Në 5 janar nuk bie shi në Shkodër. Pse ky person mban çadër? Pse autori mban çadër? Sepse di që ka kamerë. Sepse autori e di që ka kamerë. Dhe ka marrë çadër që t'i ruhet kamerës që ka vënë polici. Shikojnë tani. Edhe kamera nuk të zgjidh gjë. Sepse ai mban çadër. Dhe ai e di që polici ka kamerë sigurie. Dhe shikojnë, ai po monton kallapin e tritolit aty. Është me fitil. Pra nuk është në këto mina telekomanduar. Sepse qëllimi nuk ka qenë ta vrasi policin apo familjen e policit. Ka qenë ta terrorizoj policin dhe familjen e policit dhe për t'i thënë policit që ne edhe të shtëpia jote dhe aty ku ke vënë kamerë ti, ne të bëjmë gropën. Thashë një herë, kjo është fryma shumë e rëndësishme që përcillet tek qytetarët për mënyrën se si duhet sillet policia. Thashë një herë, ne dim kur unë të solla para 10 ditësh atë fushën me kanabis si duke si Guadalajara, çfarë? Për i si e kujtësh, e policisë. Normal. Me kë merrem aty? Me kë merrem me fshatarën, me policinë merrem. Ajo detyra tyra është. Tani kërkoj edhe një herë ta japi pamjen, nëse mund të di. Po, nxirë videon këtu tam ja. Personi, jo pjesën ku është ai duke montuar, se kjo është pjesa e fundit. Personi që vjen ky e ka studiuar, ka pritur të largohet polici? E di që ka kamerë polici? I ka shkuar me çadër? Punon qetësisht te oborri policit? Se ka qëndruar për të paktën 3 minuta aty, ja hedhë e vendos dhe fitilin që të ketë mundësi të largohet, dhe gati 30 sekonda, po të shikosh time kodin në fund, nga momenti që ai ja hedh e dera, se duken janë atletet kputësët aty të familjes policit, ja hedh atë dhe largohet. A ka autor kjo ngjarje sot? Ja. Rego? Me sa dimi, ngjarje është banet, pra. Po zdit këtë arestuar. Pra, kur policia e shtetit. Mirë, me këto pami që duken shumë të qartë, a ka mundësi të identifikimit të këti autori? Ja. Nuk gjendet. Ka çadër. A i ka çadër. Në ajo është një zonë periferi qytetit, është kërkuar të merren kamerat e tjera. Po e dini sa ngjarje pa autor kanë Shkodër? Pra, kur nuk ndodh, kur, ne po them që ti mund të kërkosh, dhe vim tek ajo që kishim fillim, ti mund të kërkosh mbështetje të FNSH-s, kur shkon në Dukagjin të Shkodrës, se di se ç'të pret atje. Kur shkon në Lumin e Vlorës, do kërkosh mbështetje, se nuk shkosh me 3 inspektor. Kuptoj. Por, nuk mund të kërkosh në përmet. Nuk mund kërkosh në skrapar. Po s'ka. Ora, komisariati i skraparit ka 20 policë. Në qoftë se 20 policë ka gjithsej, në turni bie ti 7 në detyrë. Tani ndodh një ngjarje në Tomorris, të vesh nga komisariati i Çorovodës, të shkosh në fshatin Ermënj, që është kufi me Gramshin, ata duan 2 ditë të vënë.
Tan po polise, po qyteti me çfarë do të mbloj, po pjesën tjetër, po qesh në zonë turistike kanionin e Sumit dhe ke gjithë kohës aty turistë uaj. Pra, ne duhet kjo gjë zgjidhet jo thjesht nga policia, zgjidhet nga i malli fare atë sipër. Nga ai që vetë bën ngushëllimet në fund. Nga ta zgjidhet. Ata janë mbroja e parë e policisë, kryeministri, presidenti, kryetari i kuvendit. Ata janë mbroja e policisë, prokurori i përgjithshëm. Pastaj vin te drejtori i përgjithshëm e pjesa poshtë. Ndërkohë, çfarë tregon ajo ngjarje? Dhe mos edhe fakti se un prandaj po e nxjerr tani. Jo thjesht për treguar se si fshihet një autor krimi, ha? se si ai mbulohet me çadër për të shpëtuar kamerës së sigurisë. Po për dëshmuar që ka kaluar çfarë guximi marrin dhe sa sofistikuar. Ka kaluar një vit e 9 muaj dhe nuk është gjetur autori. Ndërkohë ai punon në policie, vazhdon të jetë detyrë. Familja e tij kupton, çfarë pasojash ka? Dhe pastaj vim fëmijët e këtij policie, kuptoni, në gjendje janë, dhe pastaj vim te fëmijët e këtyre tjerë, vim te viktima, te këta që janë që punëtorët i quaj unë thonjza, punëtorët e kanabis. Dhe këtu duhet ndryshë shteti për të parandaluar gjërat. Ky është një kontingjent kriminal i cili trajnohet çdo vit.